whole objective of this workshop is to exchange knowledge and debate how discrimination is viewed. Fillimisht ne jemi përpjekur ta nisim me gjëra shumë të vogla për të krijuar besimin ndaj njerëzve. Kemi arritur të kemi pjesë të grupit ton, persona nga komuniteti, të cilët më përpara e kanë pasur shumë të vështirë së pari të na besonin dhe më pas të ndërvepronin me ne. Kurse sot ata janë të aftë që së pari të kenë një dokument që të mund ta shikojnë dhe ta analizojnë dhe së dyti të marrin iniciativa për ta organizuar vetë komunitetin. How it's possible the person who is so weak, who living in the poverty, to demand their rights? I belong to Egyptian minority, Brisilda Roma minority, Eduard Di Pano, all of us comes from minorities. I have lived in a Roma and Egyptian neighborhood. My grandmother has 10 children and I have 24 cousins. And I am the first one that I have finished the university. And these last 5 years, I have seen that I am ready to fight, I am ready to go before institutions, and I'm not afraid. And I want to do the same thing. And I think that we started by empowering ourselves. And now we want to do this even to our communities. To integrate a community, it's not just taking from a part to another part, but to have a real concrete plan, like what is going to happen with the wife, with the man, with the children, with the youngsters, not just putting there and going. Pjesa më e madhe e buxhetit të parashikuar për arsimin shkonte më shumë për infrastrukturën dhe shpenzime operative, sesa në subvencionimin e familjeve të cilat nuk ishin mundësi të paguanin regjistrimin. Në këtë rast ne ju drejtuam komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi me 4 ankesa dhe për fat të mirë komisioneri konstatoi që ky në fakt është diskriminim ndaj fëmijëve rom për shkak të etnisë së tyre. Ne jemi gjatë gjithë kohës në proces për shtatje të mjeteve advokuese me situatat apo me rrethanat që na dalin gjatë punës tonë në teren. Edhe ne pam të arsyeshme që mjeti ligjor të bësh pjesë e procesit advokimit dhe jo vetëm të ishte organizim komunitar, pas një eksperiencë jo të mirë që patëm me familjet që u dëbuan një vit më parë për një zonë tjetër që quhet zona e Selitës. Sa i takon programit të subvencionit që qeras, apo pagesës qeras të banesave, bëm të mundur për mes përpjekjeve të vazhdueshme që në ligjin e ri të futeshe ose të përcaktoheshe që familjet me të ardhura të ulta të përfitonin për shtetit 100% nga buxheti shtetit. Dhe kjo është një gjë që bëri të mundur të futeshin në skemën e këti programi me dhjetra dhe me qindra familje rome dhe egyptiane. Një gjithë tjetër që kemi sugjeruar dhe që është përfshirë për herë të parë në ligjin e ri të nxitjes së punësimit, është pikërisht futja e programit të vetëpunësimit. Ky program vetëpunësimi do leconte maksimum përfshirjen në punë të këtyre dy komuniteteve. Dhe në këtë mënyrë ne bëm alat edhe organizata cilët nuk kishin fokus në këtyre komunitetin rom dhe egyptian, po kishin fokus njerëz cilët kishin probleme të tilla. Pra, krijimi i këtyre aliancave në momente të caktuara të jep mundësi që ti të ngrihesh dhe të fuqizosh zërin tënd. In Macedonia, Roma were somehow empowered with a political pluralism after Ohrid Framework Agreement. Two Roma parties pop up on the political scene, I would say. And this is how there are Roma MPs in the parliament, Roma in the institution, in the ministries. But it doesn't mean that they are politically active if they are in the institution. I am an activist from 2007, have been working in North Macedonia. We are not going to be any more victims only in the public. Rather, we are all going to be defenders of our rights. So the image of this Roma Civic Parliament was based on these two statements. On this meeting, Roma community is there to tell to the mayor what are their issues. They were criticizing the politics of the local self-government and demanding urgent actions to improve the situation in the community. The name of the public campaign was
what mark will we leave, you choose. What was really, really interesting as a result of this meeting was that the next day, everybody was working in the Roma community. All public companies came to the Roma community and solved all the issues which were raised at this meeting. Të gjitha këto materiale që janë ndërtuar në bazë të nevojës me terrenin, sepse ne aktualisht e kemi parë që komuniteti rom dhe egjiptian e ka të vështirë të integrohet në tregun e punës, për shkak se janë parësimuar dhe nuk kanë formimin e duhur. Dhe ndaj ne kemi kërkuar dhe kemi insistuar në disa gjëra kryesore, siç është programi i formimit në punë dhe programet përmes pjesëmarrjes për grupet e veçanta që kanë të bëjnë konkretisht me personat që e kanë të vështirë që nëpërmjet ndërmjetësimit në zyrën e punës të arrin të punësohen. Së fundmi, me bashkëpunimin që patëm me bashkin për ndërtimin e tregut, le të themi që i kemi ndryshuar anën kësaj marrëdhënie dhe tregu ka treguar që ne jemi edhe ndryshe, pra nuk jemi ne agresorët, ne jemi bashkëpunëtorë dhe dim të bëjmë punë të mira. Visiting community is really important and we should more practicing in our work to hear our community, what are their problems and priorities. And the second one is to show them that we are here. We feel their pain and they are not alone. My perception from this visit was actually that the organization is doing good work. I said that it's good choice to combine community organizing with the advocacy, litigation and media. I said this is the best choice we can use. They have the results. Tell me which organization from here make government to allocate some huge amount of money or change legislation. And I want to recommend all of you to take this model as the good way how to make governments, how to make some change. And what these organizations and the activists did is by engaging communities in real advocacy struggle in the public sphere, they helped them to overcome powerlessness. And many of them now view the small but tangible progress in their life, they believe that the reason for that outcome is themselves. So this is, I believe, in nutshell, what these organizations have achieved. And in the political empowerment, it's said that the main objective is to engage with the wider social agenda. Overarching rights and values, or even the wider public interest agenda. Albasan, a Roma man, one of the members of the group, I think he sort of said it very eloquently. He was a Roma man, and there were issues about electrical charges. So what they did is they brought the Roma people together, they brought the Egyptians together, and they brought what they called the majority together. And they pressured the government to act. And he said when they got through to the government asked them, which group are you? And his response was, why is that important? Do not divide us. It is not us that is the problem. He said, it's your system of change. Albanian NGO is the best in the grassroots, and Macedonian NGOs who work about the Roma issue, much more populistic with elitism, and we have here good lesson to learn for the when we cut back at home. During our protest, I think that we should have the accent of capacity building to teach them, to organize them in the same way parallelly, to give them skills, to give them knowledge, to put them in condition they to start to organize themselves after our support. For me, community organizing is a way how the community itself is consulting inside
and how they organize themselves to present their voice outside of the community. NGOs is the people who is recognized from the community, who belong to the community, who have a chance to empower community with the knowledge. NGO gives the chance people to speak about their rights. We talked about social accountability, legal empowerment, and political empowerment. Is the different views important? And how can we use the differences in our views to move forward? Do we work separately in our own area, or do we work together? Do we need to rethink our approach? Embrace your differences and opinions, and together find the way forward. I'm confident that you will.